Negociatorët iranian takohen sot për të dytën ditë me radhë me diplomatët 6 fuqive botërore. Raundi i radhës i negociatave në Vjenë që pritet të zgjasë deri në datë 21 qershor, ka për qëllim arritjen e një marrëveshje të përhershme e cila kufizon aktivitetet bërthamore të Iranit. Presidenti i Iranit Hasan Rohani ka thënë se mosmarrëveshjet me spalve mund të zgjidhen me vullnet të mirë dhe fleksibilitet. Negociatat kanë ngecur muajin e kaluar për shkak të numrit të centrifugave që dëshiron të ruajë Irani.